nuk ndalet Antonela, tregon të pasmet me bikini. Antonela Berisha I është kthyrë në një nga vajzat më të ndjekura në rrjetet sociale. Ajo shpesh bëhet pjesë e medjave roz për shkak të fotove provokuese që publikon në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi, ajo ka ndezur rrjetin pasi ka publikuar disa foto ku shfaqet me bikini nga pushimet. Në njërën prej fotove, Antonela nuk nguron të tregoj edhe të pasmet e saj. Mund të themi që ajo është në një super formë.